Muhammed Aleyhissalatu Wassalam na ka të reguar se ndërmjet fjalëve të ti dhe veprave të ti nuk ka distanca. Ato janë sinonime të njëra tjetërës. Fjalët janë të shkrira në vepra dhe veprat në fjalë. Prandaj, ai ka prezantuar veten e ti si modelin më të mirë për vlerat. Një ditë shokëve ju ka thënë kësaj: më i miri prej jush është ai që sillet më së miri me gruan e vet. Dhe unë jam më i miri në mesin tuaj, për arsye se unë sillem më së miri me gruan time. Pra, nëse dikush dallon për vlera, atëherë unë jam i pari. Nëse dikush dallon për virtyte, unë jam i pari. Nëse dikush dallon për moral familjar, unë jam i pari. Nëse dikush dallon për trajtimin e sjellshëm ndaj gruas, unë jam i pari. Ka qenë i pari në çdo gjë dhe ka dashur që edhe në raportet familjare ta prezantoj veten si shembull, si model, për arsye se ata duhet ta ndjekin atë dhe ta përvetësojnë rrugën e tij. Prandaj Muhammed Aleyhissalatu Wassalam ishte vërtet i veçantë. Ai, edhe pse ishte i përzgjedhur nga Allahu i Madhruar, dallohej për modesti, jo për mburrje, jo për vetmashtrim. Dikush i kishte thënë se përse falej kaq shumë, përse tër këtë përkushtim në adhurim, kur Allahu i Madhruar ka falur, ja ka falur gjitha gjunaat. Muhammed Aleyhissalatu Wassalam kishte thënë: atë mos jam rob falendërues? Pra, nëse Allahu më ka falë, nëse Allahu më ka falë të gjitha mëkatet, më ka siguruar xhenetin, tani unë atë mos jam modest? Atë mos jam falendërues për Allahun e Madhruar? Pra, ka shfaqur modesti duke përzgjedh falënderimin në vend të mashtrimit, siç do të bënin të tjerë.